përplasja me armë zjarri mes militantëve të Partisë Demokratike dhe asaj socialiste, përgjaku këtë të mërkur Elbasanin vetëm 4 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare. Ngjarja rënd ndodhi në lagjen 5 maj rreth orës 14, ndërsa humbi jetën vend 56-vjeçari Pierin Gjuvani. Po ashtu plagosën Eltion Budinaku 32 vjeç, Emiliano Prenga 39 vjeç, Pablo Vuksani 50 vjeç, si dhe efektivja e policisë Gjensila Sota 27 vjeç. Budinaku njërë është dhëndri viktimës u transportua drejt spitalit të traumës në Tiranë, pasi ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Autori vrasjes së mjeku të njohur Pierin Gjuvani është Arbër Papleka, ish efektivi i forcave speciale Renea, njëherë shantar i shtabit të Partisë Demokratike dhe shoqëruesi drejtuesit politik të qarkut Gazmend Barri. Papleka u dorëzua disa orë pas krimit në ambientet e policisë së kryeqytetit. Vizion Plus ka mundur të siguroj foton kur Papleka del nga furgoni me armë në dorë përpara se të hapë zjarr. Në dëshminë dhënë përpara oficerëve të policisë mësohet se Papleka është shprehur se ka qelluar për vetmbrojtje. Sipas tij, përfaqësuesit e Partisë Demokratike kishin tentuar të ndalonin një automjet të mbështetësve të Partisë Socialiste, pasi kishin marrë informacion se në të kishte para që do të përdoreshin për blerjen e votave. Por gjatë tentativës për të ndaluar, sipas Paplekës, mbështetësit e Partisë Socialiste, mes të cilëve edhe Pierin Gjuvani, hapën zjarr. Veprim që u shoqërua me kundërpërgjigjen e ish efektivit Reneas. Nga të shtënat u plagos në këmbë dhe efektivja Gjensila Sota, e cila shkoi e para në vendin e ngjarjes për të zgjidhur konfliktin. Ndërkohë, disa persona, mes të cilëve edhe sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, kanë dhënë dëshminë e tyre në polici. Po ashtu janë sekuestruar edhe kamerat e sigurisë për të identifikuar të gjithë personat e përfshirë në përplasjen me armë zjarri. Pierin Gjuvani është një emër i njohur në Elbasan. Ai është akuzuar nga Partia Demokratike si pjesë e organizatave kriminale. Gjuvani më herët ka qenë një nga drejtuesit e LSI-s përpara se të kalonte tek Partia Socialiste. 56 vjeçari u përfshi edhe në përplasjen e ndodhur ditën e verës në Elbasan mes militantëve të dy kampeve, gjatë kohës që në qytet ndodheshin lideri i opozitës Basha dhe kryeministri Rama. Këto ngjarje nuk duhet ndodhin, por për fatin e keq, këto ngjarje ndodhin gjithmonë në fushat. Dhe Elbasani është një nga zonat më të nxehta. Për të folur për këtë ngjarje, por edhe për fushatën që është drejt fundit, dhe më rëndësishme ditën e zgjedhjeve dhe ndikimin e krimit në zgjedhje, un kam kënaqësinë të kem kolegun tim Sokol Bregu. Sokol, faleminderit. Mirëmëngjes, faleminderit që bashkova. Më lejo tani me apelin që bëri edhe kampioni pak minuta më përpara në këtë studio. Pra Elbasani nxjerr njerëz si Çania, na nxjerr kampion. Na ka dhënë gjithkohon art, kulturë, arsim mbi të gjitha. Është një qytet me tradita të jashtëzakonshme. Historia është pothuajse historia e Shqipërisë, dhe nga ana tjetër sot është një qytet i cili amplifikohet si qyteti më i rrezikshëm në Shqipëri, një qytet i cili ka probleme gjatë gjithë kohës, jo për shkak të kësaj që ndodhi përpara, që ndodhi dje. Por Elbasani ka kohë që është në këto ujra dhe nuk dihet kur do të rregullohet. Le të shkojmë te ngjarja e djeshme. Nuk duhet të ndodhte për një arsye, sepse ka amplifikuar shumë. Ka futur në tension të gjithë fushatën elektorale. Ka futur në tension dy forcat kryesore politike. Ka ngritje zëri, ka probleme në këto momente. Por çfarë ndodhi? Për atë që ndodhi ditën e verës, të gjithë ne kishim një pritshmëri që në Elbasan do të kishte probleme. Jo vetëm ne, po edhe komuniteti ndërkombëtar, ambasadorët thanë se ditën e zgjedhjeve do të instalohen të gjithë në Elbasan. Pra, jo vetëm Elbasani, por edhe media, edhe komuniteti ndërkombëtar, edhe të gjithë e amplifikuan Elbasanin, pritnin diçka në Elbasan, kishin fokusin e tyre, por për mendimin tim, nuk është Elbasani ai që do të prodhoi fituesin e këtyre zgjedhjeve. Është shumë e çuditshme pse jo e vogël nuk jo, është sepse e vogla, është qartë me 14 mandate. Ka qartë me më shumë mandate. Por edhe këto 14 mandate janë shpërndarë në gram, shpeqin, librazh, kanë dhe këto mandatet e tyre, pra nuk është thjesht vetëm qyteti Elbasanit. Qyteti Elbasanit mund të nxjerrë 4 apo 5 deputet, dhe këto 5
5 deputet, domethënë 5 mandate, nuk janë ato që përcaktojnë të ardhmen e vendit, por çfarë ndodhi? U amplifikua pafund, u tensionua një situatë e cila duhej shtensionuar në fakt. Unë nuk e di se cila do të ishte mënyra dhe forma që duhet ta shtensiononin, por me sa duket edhe komuniteti ndërkombëtar, edhe vajtja atje e pothuajse çdo një herë në 3 ditë do të kishim një ambasador, ambasadorën amerikane, pardje ishin po dy ambasadorë të tjerë të cilët bën apelin e tyre. Dhe ndodhi dhe për një ngjarje e cila në fakt të gjitha palët duhet ishin distancuar edhe në këtë rast, pra ky është amplifikimi. Edhe në këtë rast, nga të dyja kampet politike kemi një luftë akoma më të egër për atë çfarë ndodhi. Dikush mund të kam dëgjuar me shumë vëmendje të gjithë opinionet e djeshme, dikush mund të justifikoj vrasjen, dikush thotë që nuk duhet preket vota, dikush tani le të themi ato që mund të jenë disa detaje nga kjo ngjarje dhe mund të na japin diçka në panoramën tonë jashtë politikës. E para njerë personi që është vrarë amplifikohet si një antari, një organizatë nga partia demokratike. Që është situatë nga partia demokratike? Por, mos arrojmë që kemi të bëjmë me një mjek psikiatë. Kemi të bëjmë... Nuk e ushtron dhe pre vitesh të tyra? Kemi të bëjmë... Nuk e ushtron dhe pre vitesh për shkak të detyrave të ti të politike që i mori nga një subjekt si që është Lëvizja Socialiste për Integrim. A, kemi një dënim të ti nga gjukata për shpërdorim detyre. Pra, nuk kemi të bëjmë me një njëri i cili... është problematik. Problematik dhe... Dryshe nga persona tjere që janë shpallu në kërkime për ishe. Atare, nga pjesa tjeder, kemi një ish efektiv të Renejas, ndër mëtë zotin aty. Ti një personalisht të këllë? Jo, nuk e njof personalisht. Kam parë si vinë ti, është e jashtë zakonshme, është e mbushur absolutisht me suksese, ashtu si që tha edhe Partia Demokratike kohët e fundit ka qenë dhe në grupin e shëqërimit të ambasadës amerikane. Që tjesha tje duhet kesh, duhet kalosh shumë filtra. Duhet kesh një certifikat sigurie, ka qenë trajnues në policinë e Afganistanit, pra nuk kemi të bëjmë e një person i cili është edhe ky problematik. Kam përshtypjen që çdo gjë që ka ndodhur aty duhet këtë qenë instiktive për një kuadro të tillë. Edhe fakti që është dorëzuar në zyrën e Renejas, pra kjo është një gjë interesante. E konsideron, si shpjegon të sukoj? Fakti që ka ardhur nga Elbasanit, kështu kanë bërë të gjithë. Edhe më përpara kemi patur disa herë dy vrasje të forcave speciale të ushtrisë në fakt. Po. Kanë ndodhur dy herë dhe ata janë larguar nga vendngjarja dhe kanë shkuar të dorëzohen për para komandantit të tyre në repartet përkatëse. Ka një mënyrë, ka një formë të këtyre forcave speciale për të bërë një dorëzim të tillë. Nga ana ligjore, nga ana hetimore, atë që duam të dim për të arritur në një zbardhje të ngjarjes, është se si ka ndodhur dinamika. Pra, kush ka filluar i parë? Njeriu i dyshuar për vrasje thotë se isha në kërcënimin e armës. Unë shpresoj shumë që të ketë patur një kamera në bizneset private aty afër për të na dhënë një dinamik të ngjarjes, sepse nëse nuk ka, atëherë kjo ngjarje nuk do zbardhet kur. Pra, do të kemi dy deklarata të njeriu të shpallur në kërkim që mendohet se ka patur armë dhe e ka nxjerrë i pari, dhe kemi edhe deklaratën e ish oficerit të Renejas, i cili thot unë ndjeva në kërcënim. Pra, fjalën e dikujt kundra fjalës së dikujt. Kështu ka ndodhur edhe në ngjarjen e para 8 viteve mos gaboj në Laç, kështu ka ndodhur edhe më përpara në ngjarjen e Tiranës në 2005-ën, këto janë rastet kur ne kemi patur në fushat elektorale grindje dhe konflikte të cilat
kanë ardhur nga jo vetëm nga fushata, po edhe në ditën e zgjedhjeve. Kanë ardhur si shkak i politikës dhe i zgjedhjeve. Sokol, një gjë që më përshtypje, struktura e mbrojtjes votës. Me gjithë ishë efektiv të trajnuar që janë të çfarë është ky? Se është qëtë grupë paramilitarë, grupë mbrojtjes votës. Unë kam përshtypjen që kjo pastaj është një erdi një, si deklarat, erdi në orën 9 të mbrëmjes, ose 22 të mbrëmjes. Pra, erdi, po thuaj se 8 ora, po 9 orë, fix, pas ngjarjes. Ky ishte një vendim dhe, po ta shinit, të dyja kampet politike pritën për orë me radhë dhe nuk bën as një deklarat. Në mbrëmje, filluan të përplaseshin me deklaratat e tyre. Qoftë, edhe presidenti Republikës i cili reagon mas çdo incidenti dhe është një ndër njerëzit i cili po amplifikon më shumë në këtë histori, edhe ai u tregua i kujdesshëm në rastin e kësaj ngjarje, nuk foli, nuk bëri deklaratën e tij, ndërkohë që në incidentet e tjera të vogla ka shkuar me njërë në ngjarje, udhtoi në kavaj me njërë, bëri deklaratën pa pritur fare se si do të zbardhë ngjarja, si do të shtjelloj, si do të deklaroj, ndërkohë që ishte një antar i Partisë Demokratike dhe vetë Partia Demokratike tha që ishte një konflikt për automjetin, ishte presidenti ai që pra pritën. Pritën për të parë, sepse në të vërtet, ngjarja ishte shumë e rëndë dhe është një ngjarje paralajmëruese për të gjithë forcat politike, për të gjithë njerëzit që po notojmë në orët e situatës më nevralgjike të këtyre zgjedhjeve dhe çdo kush duhet bëj kujdes. Duhet jenë me tone të qeta, për ta kthyer 25 prillin në një ditë për të vendosur të ardhmen e vendit dhe jo për të vendosur shumë saktë. Sokol, sonde natë me mirë dhe pa çfat do ketë? Sonde natë me mirë dhe pa çfat do të merret me incidentet e kësaj fushate elektorale që në fakt u mendua se për shkak të pandemis nuk do të kishte një problem, do të diskutoj absolutisht për ngjarjen e Elbasanit, atë që ndodhi ditën e verës dhe atë që ndodhi ditën e djeshme, do të diskutoj edhe për ngjarjen e Kavajës, do të diskutoj edhe për incidentet e tjera të vogla të cilat nuk kanë qenë primare, por edhe ato kanë sjell tensione. Ajo që më vjen keq është se edhe sot në vitin 2021 një banderol bëhet ende shkas për probleme, për tensione, për shumë konflikt dhe absolutisht do të diskutoj edhe ngjarjen që ndodhi në xhamin e rrugës së Kavajës, e cila për fat të mirë rezultoi pa probleme, sepse do të ishte një minë e madhe me sahat. Shumë faleminderit Sokol. Sonte natë me mirë pa çfat dhe të dielën Sokol Bregu do të raportoj live nga Elbasani. Arshnor Sokol është shpreha. Unë mendoj që Elbasani do të jetë, për shkak të kësaj ngjarje, do të jetë i qetë ditën e zgjedhjeve. Nuk mendoj se do të ketë probleme të tjera. Megjithatë, politika në këto në Shqipëri ka treguar që ashtu siç mund të japi qetësi, mund të amplifikoj edhe probleme brenda një sekundi. Sokol Bregu, shumë faleminderit.